Të dashur antar televizis socialiste për integrim, nuk gjej do të fjalë që të shprem nderimin dhe mirënjohjen që kam për të gjithë ju, por me zemër dua t'ju them falemnderit. Dua t'ju falenderoj për gjithë përkushtimin, për gjithë vendosmërinë dhe rezistencën, për qëndresën shëmbullore, por edhe për gjithë respektin dhe dashurinë që ju më falet në zgjedhjet e 21 nëntorit të ditës së shtunë në një antar një votë në lëvizjen socialiste për integrim. Pjesëmarrja juaj në zgjedhje ishte një manifestim I shkëlqyer solidariteti dhe besimi. Pjesëmarrja juaj në zgjedhje është një mesazh përgjegjësie dhe angazhimi. Pjesëmarrja juaj në zgjedhje është një sfidë tashmë e fituar. Së pari me vetveten në një proces rindërtimi dhe vetpastrimi, çka më bën mua sot kryetaren më të nderuar, sepse kam nderin që të kem në krah njerëz të ndershëm, jo vetëm në partinë tonë, por njerëz të cilët punojnë me përkushtim dhe duan vendin e tyre. Ndaj, ndjej detyrim dhe mirënjohje për të gjithë ju. Prandaj dua me dorë në zemër edhe një herë të them faleminderit LSI. Sot është vetëm fillimi. Ne jemi të vetëdijshëm për vështirësitë e mëdha që na presin, por ne jemi mësuar tashmë me vështirësitë, sepse ato kanë qenë sfida jonë, sepse ne prandaj jemi bashkë që të fitojmë mbi gjitha sfidat të cilat I kanë dalë përpara LSI-së. Dhe që të fitojmë mbi vështirësitë, ne duhet t'u ofrojmë shqiptarëve shpresën. Atë shpresë e cila ju mungon, atë shpresë e cila ju është grabitur dhe vrarë nga një qeveri pseudo-rilindëse. Ne kemi për detyrë t'u kthejmë shqiptarëve shpresën dhe dim t'a bëjmë këtë gjë. Sepse ne dim të krijojmë vende të reja pune, sepse ne do të ndihmojmë familjet e shqiptarëve që të menaxhojnë kostot e jetesës të cilat kjo qeverisje I ka arritur çdo ditë dhe më shumë. Ne do të dim të garantojmë për fëmijët e shqiptarëve që të kenë një arsim të mirë dhe cilësor në mënyrë të tillë që të gjejnë në tregun e punës vende pune me pak të mirë paguar. Ne do të bëjmë të mundur që çdo shqiptar të ndihet në Shqipëri si në shtëpinë e tij. Unë sot jam e lumtur që Lëvizja Socialiste për Integrim vazhdon të jetë partia e të rinjve. Sepse ne nuk themi vetëm që rinia jonë ka nevojë për më shumë mundësi, por ne japim më shumë mundësi të rinjve dhe trejave tanë. Ne ju krijojmë mundësi të rinjve dhe trejave tanë. Ne ju krijojmë shkollim të mirë dhe cilësor në mënyrë të tillë që ata të gjejnë një vend pune të mirë paguar, një vend pune në tregun e punës në të cilën paguhen si të gjithë bashkëmoshatarët e tyre europian. Ne ju krijojmë mundësi të rinjve dhe trejave, të gjithë qytetarëve shqiptar për të qenë qytetar dinjitos në shtëpinë e tyre që është Shqipëria, si çdo qytetar europian. Unë sot jam shumë krenare për gjithë ju, sepse më bët një grua e cila është drejtuese e një partie politike. Dhe unë dua të dëshmoj se grat jo mund, por din të drejtojnë dhe din të përballen me sfidat dhe vështirësitë të cilat kalon çdo lider politik. Grat I njohin betejat me të cilat përballen familjet e tyre çdo ditë dhe në një mënyrë më të plotë se kushdo tjetër. Grat din të udhëheqin në familjet e tyre, din të edukojnë fëmijët e tyre. Ato din të jenë edhe drejtuese të zonja. Prandaj është e nevojshme që të kemi sa më shumë gra dhe vajza në politikë në mënyrë të tillë që ato të jenë drejtuese për të përballur me sfidat dhe për të zgjidhur problemet dhe sfidat që u kanë dalë shqiptarëve sot në këto kushte mjaft të vështira. Të dashur antar të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Unë e mora drejtimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në një kohë mjaft të vështirë për të, kursa po ajo kishte dalë në opozitë. Na është dashur të përballojmë sfida dhe vështirësi të mëdha, por fal mbështetjes tuaj, fal angazhimit tuaj, ne ja dolëm. Ja dolëm duke fituar sfidën e parë me veten tonë. Mbështetja juaj ka qenë vendimtare dhe përcaktuese në gjithë rrugtimin tim si kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ndaj, unë sot solemnisht e shpall se do të vazhdoj që ta bëj këtë parti, një parti të mirëpritur, jo vetëm për antarët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët me një devotshmëri, me një angazhim, me një forcë, në datën 21 nëntor ju drejtuan qendrave të votimit në zyrat e Lëvizjes Socialiste për Integrim, duke I përballë çdo presioni politik, qeveritar, policor dhe rrugëtarësor. Treguan dhe njëherë që Lëvizja Socialiste për Integrim nuk është më prezente, por është një realitet I madh për shpresat e shqiptarëve në të ardhmen. Prandaj,
ne do të kemi një parti, jo vetëm me dyert të hapura për të pritur këdo që do të vi, por sidomos për trinë dhe për trejat, të cilat ata ishin pjesa dërmuse në të gjithë procesin e zgjedhjes, jo vetëm në menaxhim, por edhe në procesin e shpërndarjes të mesazhit, të angazhimit, të ndihmës që I dhanë strukturave të lëvizje socialiste për integrim ditën e zgjedhjeve të 21 nëntorit. Prandaj, vazhdoj të ftoj të rinë dhe trejat që të jenë pjesë e lëvizje socialiste për integrim, jo për të qenë thjesht antar të saj, po për të qenë vendimarës dhe politik bërës në të armen e lëvizje socialiste për integrim, në jetën e lëvizje socialiste për integrim, por jo vetëm për të armen, por edhe për të sotmen, sepse sot më shumë se kur, Shqipëria ka nevojë për të rinë dhe trejat. Lëvizja socialiste për integrim I ka të hapura dyert e saj. Ti imponohemi politikës shqiptare për të përfshirë të rinë dhe treja, gra dhe vajza në jetën tonë, në jetën e përditshme të popullit shqiptar, sepse vetëm kështu ne mund të ndryshojmë këtë realitet të hidhur, vetëm kështu ne mund të krijojmë hapësira dhe të kthejmë shpresën tek familjet shqiptare. Faleminderit, Zoti ju uroj gjithë, Zoti bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët kudo që janë. Faleminderit.